është ndarë nga jeta në moshën 74 vjeçare doktor Fatmir Dabulla, apo siç e kanë njohur të gjithë doktor Mili, një jetë e tërë e shkuar në shërbim të pacientëve në repartin e patologjisë në spitalin e Lushnjës. Doktor Fatmiri ka lënë të pikëlluar familjarët, por edhe shokët dhe bashkëpunëtorët e tij, një humbje jo vetëm për familjarët, por edhe për mjekësinë, të cilës i kushtoi mbi 5 dekada jetë. Bashkëpunëtorët e tij në spitalin e Lushnjës, doktor Josif Prenci dhe doktor Kastriot Nezha, shprehin keqardhje për ndarjen nga jeta të doktor Milit. Ndjej keqardhje për humbjen e doktor Fatmirit, doga ose siç i thrisim ne, dhe në opinionin doktor Milit, në opinionin mjekësor dhe në mbar qytetarët, ngushëllime familjes. Mjeku ishte një nga bashkëpunëtorët tanë që prej 4 dekadash në shërbimin e patologjisë, me kontributet e ti, me korreksin e ti, shprejmë ngushëllime familjes dhe ndjejmë keqardhje për humbjen e një mjeku, të një familjari dhe të një shoku si doktor Mili. Mili ka qenë një mjek shumë i mirë. Në fushën e ti, ka qenë shumë i predispozuar për punën, ka pat marrëdhënie të mira me gjithë kolegët e ti, për neve kjo ka qenë një humbje e madhe, ngushëllojmë familjen, edhe të rëndë të mirë. Një tjetër mjek, jo vetëm bashkëpunëtor, por edhe shok e mik me doktor Milin, doktor Mehmet Gjindole, shok që prej auditoreve të universitetit, shprehet shumë i prekur për humbjen e një mjeku, shoku e miku, sa i aftë në profesion, por edhe aq i shoqërueshëm dhe familjar i devot. E kam pas nga shokët më të afërt. Kysh nga fakulteti dhe deri sa dolëm pension. Ishim shok kysh atje, por shoqëria jonë u konsolidua dhe u forcua nga 73-shi që i fillon punë në spital deri sa dolin pension 2019. Fatmir Dabulla ka qenë një nga mjekët më të mirë të spitalit të Lushnjës, më të aftit, një mjek i përkushtuar i cili lexon dhe edhe natën, dhe ishte një nga nefrologët më të mirë jo në Lushnjë, po dhe në këtë rajon. Mjeku nefrolog Fatmir Dabulla do të përcillet në banesën e fundit në qytetin e Lushnjës, aty jetoi, punoi dhe shërbeu për të sëmurët gjithë jetën e tij.